Një tjetër gjyqtar është kërkuar nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Alex Nikolli, me detyrë gjyqtar në gjykatën e apelit të Shkodrës, është kërkuar nga shkalla e parë e vettingut pasi për të u vënë në dukje probleme të shumta me pasurinë. Trupi gjykues që kreu procesin e rivlerësimit për gjyqtarin Nikolli përbëhej nga Brunilda Bekteshi kryesuese, Olsi Komici relator dhe Lulzim Hamitaj antar. Trupa e vettingut konstatoi mungesë burimesh të lishme dhe veprime fiktive të gjyqtarit Nikolli. Alex Nikolli është një nga gjyqtarët që votoi për mosdënimin me burgim të përjetshëm të dritandajtit, ky i fundit i akuzuar për vrasjen e 4 policëve gjatë masakrës së 7 gushtit në Durrës. Nga viti 2004 deri në vitin 2016, Nikolli ka shërbyer si gjyqtar në gjykatën e rrethit të Shkodrës dhe nga viti 2016 si gjyqtar, por këtë herë në gjykatën e apelit po të Shkodrës.